Unë i qef në Shqipëri ka lançuar për ditën e sotme në sheshin Liria, fushatën të besoj. Në shesh ishin vendosur rreth 50 silueta, ku secila prej tyre mbarte një histori reale të abuzimit seksual të fëmijëve. E pranishme në aktivitet ka qenë edhe kryetarja në detyrë e Bashkisë së Durrësit, Emiliana Sako, e cila u shpreh se shfrytëzimi seksual ndaj fëmijëve përbën një krim me përmasa globale. Shfrytëzimi seksual i fëmijëve është një krim me përmasa globale. Lufta ndaj këtij krimi kërkon reagim të koordinuar të institucioneve të ndryshme, si dhe zbatuese dhe përfaqësuese të shoqërisë civile. Rastet e abuzimit seksual përbëjnë dhe rastet më të vështira për të trajtuar dhe menaxhuar, pasi fëmijët e ngacmuarisht shfaqin tërheqje dhe mungesë gatishmërie për të denoncuar abuzuesit. Ata ndjehen të turbuar dhe shpeshherë fajsojnë veten për çka ka ndodhur. Të rriturit, ne duhet të përpiqemi të shmangim krimin e tabuve rreth seksualitetit dhe të sigurohemi që fëmijët të dinë se këtë kontaktojnë ata që ndjehen të brengosur, të shqetësuar apo të trishtuar. Fokusi ynë do të jetë parandalimi i dhunës, mbrojtja e fëmijëve, dhe kjo fillon nga njësia bazë e shoqërisë, familja, më tej shoqëria dhe institucionet qendrore dhe ato vendore. Prioriteti ynë është forcimi i kapaciteteve, zgjerimi i shërbimit për të arritur tek mbrojtja dhe mirëqenia e tyre. Ndërsa përfaqësuesi i UNICEF në Shqipëri, Roberto De Bernardi, tha ndër të tjera se për fat të keq, shfrytëzimi dhe abuzimi seksual kundrejt fëmijëve është më i përhapur se sa mendojmë ne. Sipas të dhënave, 60% e këtyre rasteve kanë protagonistë të miturit. Members or people belonging to the close family circle. Gjatë muajve të fundit kemi gjuar disa raste të abuzimit seksual ndaj fëmijëve, dhe në shumicën e rasteve këto kryme janë kryer ose nga familjar ose nga persona të cilët supozoheshin të mbronin këta fëmijë. Unfortunately, child sexual and exploitation is not an isolated phenomenon. It's something that is widespread, probably more common than what we think. Actually, if we make police data, we can estimate that around 60% of sexual crimes are committed against children. Për fat të keq, shfrytëzimi dhe abuzimi seksual i fëmijëve është më i përhapur dhe më i zakon se sa të him ne. Pak, nëse ju referohemi të dhënave të policisë, 60% të rasteve të abuzimit seksual kryhen ndaj fëmijëve. Instalacioni do të qëndrojë në Durrës për 12 ditë. Ndërkaq, fushata që ka në fokus ndërgjegjësimin ndaj abuzimeve seksuale me fëmijët do të shtrihet edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë.